Jashjani! 3-1 Llapi! 3-1 Llapi afër fitores, Elmir Gashjani shënoi. Ndeshja kanë qenë jashtë e vështirë edhe ne jena përgatit maksimal edhe forma lojtarëve ka qenë maksimal shumë mirë edhe kena bo të gjithë maksimumin edhe më në fund jena shpërbly me 3 pikë. Grupin e kena shumë mirë dhe atmosfera tu na shku shumë mirë me shokë edhe me stafin e me trenerat. Po e kena një ekip shumë të mirë edhe besoj që edhe për kupë Kosovës do t'ja dalim për fitore me që kena kundër Drenicës, po e meritojna edhe për fitore. Po jam shumë i gëzuar që më shpall ylli i javës edhe e falenderoj bashkëlojtarët e mi që më kanë përkrah shumë edhe falenderoj familjes edhe klubit edhe dy njerëz që më janë gjithmonë meje, Afrim Ajetin edhe Adil Vokrin.